Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Reagon Bardhi për herë të parë pas daljes nga formati. Mbrëmjen e së shtunës nuk ishte dhe aq i bukur për Bardhin, i cili në ambient të shtëpisë mësoi për gjendje shëndetësore jo të mirë të nënës së tij dhe kështu që ai vendosi të largohej menjëherë nga formati. Deri në këto momente nuk dihej asgjë rreth tyre dhe gjendjes shëndetësore të nënës. Për pak momente më herët, Bardhi ka bërë një reagim në Instagram ku ka postuar gjithashtu një fotografi të nënës së tij, e cila ndodhet në ambientet e spitalit. Pas largimit të menjëhershëm nga Big Brother VIP 3, ai është shprehur se është falëndërues dhe i kërkon ndjesë të gjithë fansave të tij, të cilët i ka zhgënjur në një farë mënyre medaljen e papritur të tij nga shtëpia e Big Brother VIP, por megjithatë ka dashur të vërtetojë një herë mirë të gjithë zërat që nëna e tij ndodhet në spital dhe të shuajë të gjithë zërat dhe aludimet që janë ngritur për të dhe familjen e tij. Jepni mendimin tuaj si e komentoni gestin e Bardhit dhe mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton për lajmet e tjera.